njerëzit e donin shumë vinin për vizitë, takonin, e thrisin, e ftonin, e bënte gjithmonë kur shkonte, do kontribonte me ndonjë gjë patjetër, ke patur pra edhe gjyshen, edhe mamin, vetë, erdi Ramona, erdi vajza e Ramonës, pra ndër breza, vetëm e pata një çik mungesë. Niki që u rita pa gjyshe, shumë e rëndësishme fëmijët të riten me gjyshe dhe me gjysh. Kanë shumë vlera gjyshe dhe gjyshet. E vërtet, janë një thesar. Janë një thesar. Duam t'i japim shumë dashuri, aq më tepër në ditët e sotme Rajna ku flitet për gjyshër të vetmuar. Fëmia është plag e kësaj moshe, sepse ka ndryshuar kohë, fëmijët janë të larguar, kanë krijuar jetën e tyre, dikush jashtë, dikush larg stres ku janë rritur të gjithë bashkë dhe ata mbeten vetëm. Ke menduar ndonjëherë që këtë libër, Rajna, këto shënime, këtë blok me kaq shumë këshilla ta botosh? Po, Niki kam menduar dhe unë po thuaj se e kam bërë gati, tani po pres për të gjetur ndonjë botues që ta realizoj, domethënë. Se jo, ndoshta është duke na ndjekur dikush nga shtëpitë botuese dhe mbase frymëzohet për të rikthyer dhe për të quajtur një thesar të vërtet një libër me truke, me maska, me shënime të ndryshme, sepse aty ka përveç këtyre që ne sollëm, që ishin më të thjeshtat edhe që përshtateshin absolutisht akoma më afër familjeve tona. Po çfarë vretje bën ajo? Çfarë nuk gjen aty në atë libër, sepse Rajna e ka deshifruar në kompjuter dhe i ke praktikuar vetë apo? I kam praktikuar. Disa prej tyre sepse të thash unë që ajo rinte dhe thoshte, hajde të mësoj diçka. Për shembull, kjo tashti është pak e lëngshme, por duke e lyer dhe duke ndënjur, kjo thahet më njëherë, ngrin në fytyrë dhe pastaj shplan. Duket sikur thërmohet. Duket sikur thërmohet, po. Po të duhesh ta fërkosh. Po ashtu pastaj shplan më njëherë. Po ta fërkosh është gjithmonë shumë mirë. Po. Do të thënë lëkura e fytyrës si i gjithë trupit, po sidomos e lëkurës dhe i qafës, po dhe e dekoltes, ka shumë nevojë për ta fërkuar. Në një kohë tani Rajna kur çdo gjë është industrializuar, për shembull Ramona, vajza juaj, pranon ti praktikoj apo i bie shkurt si shumica dhe me të drejtë të tjerëve me krava të vlerë? Jo, ajo i praktikon, Niki, sepse është gjithmonë e lyer, e kupton sepse është artiste dhe gjithmonë skena i kërkon që të jetë trukuar në fytyrë. Por ama këto nuk të bëjnë dhe shumë mirë, se varet nga kualiteti që janë. E kupton, prandaj ajo e ushqen me këto gjëra lëkurën gjithmonë. I ka për kujdesja. Kur këto janë të përfolur, të praktikuara, të trashëguara, shubrestas brezi, si çdo gjë që kur trashëgohet dhe merr një vlerë tjetër në një kohë tjetër, apo jo. Ndoshta nuk ishte shumë e vlerësuar në atë periudhë kur gjyshja i shkruan te këto, nuk e mendonte që në ditët e sotme do të fliteshe pikërisht për këtë libër shënimesh për receta truke të bukurisë, se si zbukuroheshin dikur gratë në kohën e luftës. Në kohën e luftës. Unë të falenderoj shumë që ndam bashkë. Të tregoj një gjë shumë të lezetshme. Ajo dinte të lexonte filxhanin shumë bukur. Ashtu, shumë mirë. Edhe më kujtohet sa e morën vesh shoqjet e mia, nuk e kejte si bëhesh radha. Që të shihnin filxhan, sepse shikonte filxhan dhe i shikonte në sy. Domethënë ajo i psikologjiste vajzat edhe i lidhte me figurat. Më mësoi edhe mua. Edhe unë, domethënë, kam parë filxhan për një kohë të gjatë, për veten time, për njerëzit e familjes. Mirë po, e hoqa, Niki, sepse e pash që babi do më vdiste, edhe babi vdiq, dhe që atë moment mua më shuajt fare. Jo, shqipe në filxhan për vdekin e babi? E pash në filxhan, po. E pash në filxhan. Kishte një simbol të veçantë? Kishte simbol të veçantë, po. Edhe unë në qatë herë, sikur më shuajt, sikur ma hoqë njeri me dorë. Nuk pashma. Nuk pashma, se ishte një kështu. Ishte një trishtim shumë i madh, me thënë që më ndodhi dhe nuk arrita ta suportoj dot dhe nuk shoh dot më fare.